brëma të nderuar miq dhe mirë se ardhët në këtë të mërkur, kaq të bukur, me kaq ngjarje të mbëdha. Nga unë, mjeshtri Gjefri dhe nga mendimin e kolegut Llakaj. Mira e mira mesazhe më vinë si e këtë. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Vazhdo se flet bukur ti, ditë festive sot, ditë e gëzuar sot, sepse u qa qeli, u qa më dysh qeli, u qa e mbyti Tiranën. A, thashë. Përse, përse? Po përse, se... Sepse... E rëzuan të madhin. Parlamenti edhe... Më, zoti lëshoj lot, rufet. Lot. Shkreptima, po, s'keni parë gjatë. Si mund të shkarkoj a i burë? Si ka mundësi? Prito ti. Si? Prito se nuk e shkarkuar. Shkarkuar nga parlamenti, mërë ti patem. Mirë, pa, gjukata kushtetuse. Po, mirë, më lëmë gjukata në themi parlamenti, si arriti... O, Gjefri. Si arriti, të shkaqë. Po, si, po, pëse më, 17 pika i këshin nëzjerë, 17 shkelet kushtetuse. 20 ishin ato, po treja kishin... Nesër. Më thua një nga shkelet e kushtetuse si bërik? Si do rishti. Po ishe në komisionit? Ha? Ishe në komisionit të mojë. Smere mund. Po ishe për çkeva. Mes nesh njeri është spion. Bravo. E dike, e njohë e vetë në mira. Bro. E njohë se e tha dje e i të te voksi. Qa rë tha? Spion një Amerikanëve, Jeffrey. Oh. Jeffrey, Jeffrey. Lere, e di, hajde vazhdo, vazhdo. Shikojnë çik parlamentin. Shikojnë, shikojnë çik parlamentin. Lere, shikojnë sot. Di. Po shikojnë, më shikojnë, shkojnë sa bukur, shikojnë. Nga numërimi i votave për projekt vendimin për shkarkimin nga detyra për shkelet rënda të kushtetutës të Presidentit të Republikës Zotit Ilir Meta, rezultoi pro shkarkimit 104 vota, kundër shkarkimit 7 vota dhe 3 abstenim. Si shden nga rezultati më sipërm, sekretariati i procedurat etikën dhe votimet konkludon se në bazën e 90.2 të kushtetutës së Republikës, si dhe neni 112.4 të rregullores kuvendit, zoti Ilir Meta, presidenti i Republikës, shkarkohet nga detyra. Osterdikos. Në çmbrëmë që më smarfali. Nuk të erdhi keq që i detyrove të votojnë këta. Mua. Po. Duroj njërë. Po si, shkoj, Gjefri, tani, shko se do vi një moment që do të kërsas dhëmbët pastaj. Marrë vesh apo jo? Doli dje presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës? Po. Me atë deklaratën zyrtare? Po. Ha? Po. Që t'i konfiskojnë pasurit të... Balkanat dhe. Balkanit përëndimor. Për bëjmë pjesë edhe ne. Edhe ne aty. Edhe ne. Aha. Edhe sa doli kjo, sot të gjithë deputetët atje për 104, nuk janë pak. Votuan pro shkarkimit. Ka diçka në këtë mes që nuk po u afua akoma qytetarëve të tij? Unë për vetë timen ndjeva keqardhje të vërtetën. Keqardhje të vjen se është presidenti. Jo, ma jo. Burda. Jo. Po nga që kemi atë miqësia të muhabet që kemi me Ilirin. Normal... Jo me Metën. Jo, s'kemi punë. Jo me Metën, me Metën sa ashtu, a? Me presidentin. Me presidentin. S'kemi marrë. Me Ilirin, me Metën kemi këtë Meta është president apo jo? Iliri është Iliri. Është qytetar. Bashkë me ne ishte edhe ky gjatë, edhe këtë erdhi keq. Ramës, diçka lot ka dhënë. Ilir Meta ka traftuar misionin e presidentit të Republikës së Shqipërisë. Pas ka traftuar, do të thë. Ilir Meta ka poshtruar kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. E ka poshtruar Gjefri. Ilir Meta ka shëmbur institucionin e garantit Unitetit Kombëtar. Ilir Meta ka turpruar Shqipërinë me popullin shqiptar në marrëdhënien krejt speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Na ka turpëruar, Gjefri. Ilir Meta ka zhgaravitur fytyrën e Shtetit Shqiptar në marrëdhënie me përfaqësitë e Bashkisë Demokratike Ndërkombëtare në Shqipëri. E ka zhgaravitur, Gjefri. Ilir Meta i ka humbur plotësisht dhe përfundimisht gjitha shanset që janë dhënë bujarisht në mënyrë të përsëritur për të kthyer në binaret e arsyes morale dhe ligjore. E ka humbur Gjefri. Shqipëria nuk mund ta mbajë më në kurriz Ilir Metën, duke u bërë gazi i botës në sytë e miqve të saj dhe të vetë qytetarëve të saj. Prandaj ky parlament sot do të ushtrojë pangurim vullnetin e më shumë se 90% të popullit shqiptar për të shkarkuar Ilir Metën nga detyra. Keqardhje për mikun ton dikurshëm Ilir, por Meta i sotshëm nuk mund të ketë kurrësi më statusin e lartë që i ka dhënë parlamenti. Ilir Meta ka mbaruar punë,
me rolin që mori nga parlamenti dhe fjalët për të si president kanë mbaruar. Tani flas parlamenti me vot. Ku do mbytemi ne tani? Ku do mbytemi ne tani? Oj lumje, moj lumje. Ua, po mirë, po kjo opozita ai që është aty opozita e vogël. Shos kishte aty një trim, një që të dilte aty e t'ia përplasen fytyrë këtyre. Po ti e ndjek parlamentin apo? Po ndjek. Doli ai jeni çeri ai. Jeni sheri, jeni çeri. Si ka? Jo jeni çeri, jeni sheri. E, më duk sikur kishte shpat, më neco. Se pak. Pak rendi u folja. Se kam bërë, ka që momenti që më the ti shkon tualet, se kam ndjekur. Orë dy gjojë që arru ka thena. Që ka thena? Pu. Koalicioni ABOK i drejtuar nga me drejtus deputetin Kujtim Gjuzi. Ja është drejtu Komisioni Qendror Zgjedhjeve për mas ardhur pasoja të tila dhe është Ana shkalu, nuk janë zhëllën përgjigje dhe ne do të qojmë në gjykat kushtetuse, do t'i dalim zot njipa dhe mesave tonat pensionist, njipa dhe mesave tonat pensionist, të cilet jashmëvuhet drejta me votu. Ore, për që du me thë njipa dhe mesave tonat pensionist? Shkreptim, a që Një pa vendesa e ta në pensionistë, më Gjefri? Po jo, janë më të vejgjil ata. Një pensionistë? Po, po, edhe një për vendesa? Në morsh janë ata, po janë shu të pa ushqyër mirë. Ja, ja, janë të partisë pensionistëve, po janë të rinjë. Janë antarë të partisë pensionistëve, po janë të rinjë. Një për vendesa. Me të foli rjetë shumë edhe se si mu duhe. Të lutë e më modi ma këthej qik se si e dëgjote fjalimi kryetari i aha o gopë. Dhe lutëm a këtë që kësë duat qikoj pak ujtë më gjusit. Që se mba që të kalimin vetoj? Koalicioni ABOK i drejtuar nga me drejtus deputetin kujtim gjusit. Ja është drejtu Komisioni Qendror Zgjedhjeve. A, është tani shikoj që plani, shikoj. Për mas ardhur pasoja të tila dhe është anë shkalu Nuk janë zhëllën përgjigje dhe ne do të qojmë në gjykat kushtetuse. Do t'i dalim zot. Një për dhe mesave tonat pensionist. Një për dhe mesave... Vujtim, për për një edhe në kopjën e pisto. O, Gjefri. Nese, mos ishin këta. Mos ishin këta. Ishte dhje fare puna, e? O, Gjefri... Nëse, a që u përpojtë, ta 7 vota fundë. Në fundë që... U morve shi sot do... E dje. Ku... Ku u fshemi e ta? Si ma? Ku u fshemi e ta? A tje, bre, ku i kanë thena ta? Ku ma? Në mali me gropa. A ti të mali me gropa? A ti të... E përsa ta gradojnë ata, sa dhe duhet njeri. Ta godasi Amerika? Në shojnë raketa. E sa do raketat gradojt? Se di ba tje do rritë, desa të thonë ata gati për zjarë. Do një vitë, një vitë më duke të dojtë të kundisë. Në korikë, 22 korikë më duke. Një vitë tjetër, hë? Pasaj do qëllojë. Pasaj do... Pa ju mund të këtikur se 22 korikë a ikën nga president. 22 korikë të 2022 a ikën nga president. Po këta qa shkarkuan? Presidentin më... Këte Ilirin. Ilirin? Ilirin. Jo me Ilirin, shkarkuan Metën o bu. Metën se... Jo Ilirin. Po mirë Metën. Tani, këta shkarkuan Metën. Kjo do të kaloj gjykatës kushtetuse. Po, gjykata kushtetuse do të akthej, do thot që ishte i pa regull. Pa regull, a ju do vazhdoj. President, e? Do, do, në të orë do rinë mali me gropat. Pashtë e vërtet që kanë dhenë ata parlamentit Amerika. E. Të shkarkohet. Gjukata kushtetuse do aprovoj. Jo. Të shkarkohet. Ikën. Me përshpjetim. Vjen në i avioni special. Merë këtë dhe. Në mali me gropat. Ua. E. Po, kjo ishte të mali me gropa vërtet, apo... Ore, ha? Ore. Po çfarë bënte? Sa të marrin shënjesën. Po dakor, po në malin e Gropa ndërkohë sa të bëhet shënjesa, çfarë bënte ai? Në presidencë më po kërcente. Ishte po kërcente në kohën që po ata po bënin në Po çfarë thua po tre kënd shingonim, kolonë skarpar për me. Po se ruan fare. Po shkuan kendën le të lein, valli as kom përpara. Valli as kom përpara. Dibra nuk ka vetëm fjalë, ka dhe lule. Artistja më e mirë e këtij ansambli, Erida, do të dorëzoj lulet në emër të artistëve Dibran. 19 shtator bëhet viti, kështu që mund të rikthehemi
në Zaldar shumë shpejt me shumë kënaqësi. Si më në Zaldar. Është presidenca. Presidenca. Edhe ata ndeja votonin për ta shkarkuar, e? Se një gjove ku ta më vjen kënë për një kënë tim, Rama, ta që si që sot. E, ka s'kua Rama në për të? E, ka që të përbale, i fort, shkëm, po mëse ka bërë këtoj që bërë të koncertin që gjoja si kurse qanë kokën e në atjetër arratiset? Pa në menta të ereti. Ose, u ada i, avokati. Tem zote të roqi? A, të mos lejoj largimin e ti nga Shqipëria? Dëgjoj, dëgjoj, çik. Dëgjoj edhe pasaportën. Ai po merr masa duke treguar, duke thënë që është një parlament i paligjshëm, që po mçon drejt burgut, që të gjejë mënyrën të ikë Sigurevski edhe ky. E dini si iku Gruevski? E unë nga Shkodra. I paligjshëm, thanë proces i paligjshëm, jam kryeminist iku. Edhe ky këtë po mat, por spesoj se do tjetë të gjendje të bëjë, me gjithë atë kryetari kumandit duhet marrë masa sot. Pas shkarkimit duhet të ndaloj largimin jashtë Shqipërisë të presidentit me bat. Ku tundet kjo kështu? Avioni ka turbulencë. Avion? Që nga me Llamarisi për avioni. Nuk i zbatur mendje. Rrugën që kishe bërë nga Maqedonia, nga Shkupi, po, po. Kjo do të ndjekë të kundër të në Shkupi. Rritash. Jo, nuk e thënë njeri. Por isë vete i thotë kërë. Po jo, Mario, të vete në si njeri, më këtu bërë shkallë fare. Po, unë më duke se... Meta, jo i liri, ka lidhje me Asadin, e Siris. Ua. Ka para nga i. E që i duene? Ka marë para nga Siria. Meta? Meta. Po i liri, kush? Meta, president, jo i liri djali mirë, i liri mëse nga troj, i liri... Si ku ja da? E ta kje kryetari asambles, akademis, shkencave, tasaj partis... Kristiano Konservatore Demokratike Socialiste... Ja, kështë si e kjo nga një... Ja, dëgjoj, ka thënë njëherë kjo këta, shkoj... Dhe ka thënë që i liri Meta nuk duhet që të merte postin e presidentit. Dëgjoj. Sepse në maj të vitit 2010 udhtoi pa këshillim euroatlantik drejt Damask, Sirit e Bashar al-Assad për të sjellë në Tiranë 270 milion dollar. Kjo është e para, domethënë që s'ka dalë asnjëherë, po ta qesh. Domethënë më dha thot ka sjell nga Bashar al-Assad, i solli këto apo jo? I solli pasi vajti në SBA, neli atje 2 javë, nuk siguroi dot një takim me Hillary Clintonin. Në Rom i dolën disa miqë dhe i thanë, "Shiko, nuk është mirë të shkosh pa para në Shqipëri." Është mirë të thesh Tiranë. Ai nuk i dëgjoi dhe pastaj ja futi. Jemi në këtë situatë që thatë. Damask. E, dy kundër zbulim më të fortë. 70 milion dollar. Je vetë ka çuar, merrin çikilirin. I thoi ku ke çuar 270 milion dollar? E ke gjuzi kundër zbulim më të fuqishëm se ne të Amerikës? Si, pa më krahason gjuzin me Amerikën tim. Po fash. Po çafu budallaja dia si. Le të kruhet Joe Bideni me kujtim gjuzin. Po ti ti nxjerrit palarat. E tani. Ëre, bëhe në ngrata po të mbajti. Pa, Gjefri, ri më mirë aty tek bota e fëmijëve, edhe pse jemi në një moshë të tillë, të jemi në 60-at. Bravo, edhe pse të vegjel jemi fëmijë po, në llogarisje. Ka më bukur se të kesh shpirtin e një fëmije e i pastër, po të paktën fëmijët i lumturon një banaking në dorë. Jo, a dhe një për vetë edhe. Pa, po çan na lidh ne të dy? Na ngjajmë ne të dy. Po kemi në gen, mora. E kemi në gen, mora. Po banaki, si vetëm. Faleminderit banakin që më shtet fake off. Çka putem? Po pak një për një moment. Ne do vazhdojmë me budalliqet e tjera që do t'i thot ty. Hanë e qeshi më goni, po sot ishe vërtet një mërkur e zezë për barë. Shumë e rëndë këtë ditë. Edhe Marta në Moskë, si a plasi dhja i presidenti i... Po qa po ati a i presidenti i... Balkanin. Jo, jo, se po i për dritë një qumë... Qa po ati mos e doli kjo ambasadori, ja? Para disa ditësh dhe tha, nuk marron këtu, tha. Të gjithë zyrtarëve dhe ishtë zyrtarëve në Balkanin përëndimohë që minojnë demokracinë përfshinë direkt ose indirekt në korupcion, apo dëmtojmë stabilitetin e rajonit do të blokohen pasurit dhe interesat pasurore që ka në shtetet e bashkuarat Amerikës, si dhe do të ndalohet hyrja në SBA.
Urdhri zgjeron hapsirën gjeografike të regjimit ekzistues të sankcioneve, duke përfshirë edhe Shqipërinë, dhe zgjeron kriteret për kërcënimet aktuale ndaj sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara dhe interesave të politikës së jashtme në rajon, duke përfshirë pengimin e proceseve demokratike dhe gjyqësore, korrupsionin dhe krimin e organizuar. Ai po fare. S'është për ne kjo. Si s'është? Nuk është për ne kjo, Jeffrey. Joni, asnjë nga këta tanët nuk ka para në bankat e Amerikës, as pasuri. Ngri, po nuk ka. Ngri kemët se të erdhi lumi, Joni, u lagë. Jeffrey, Më dëgjoj mua. Po çfarë të dëgjoj? Po i kanë investuar këtu parat, më bëri. S'ka nevojë, pse do t'i çoni në Amerikë? I kanë investuar më këtu. Meri me rati, djali filanit, vajze filanit, nipi mbesa, kushtiri këtë. Po më këta. Po këtu. Kanë pse do të çojnë në Amerikë më këtu? Ana kanë Amerikën këtu. Nuk i kap këta, jo. Të majnë ai. Bergu kanë investuar këtu. Jo, jo. Jo, shumë gabim. Po ta kam blerë shtetin komplet, më thua mua. Nuk i ke dëgjuar ti gjatë ditës këtyre kohërave këto muhabete? E mori ai, a dha këti, ky këtu e ka kapur ai. Futu në Shqipëri diku në një vend, thua që më pëlqen kjo, do thonë që është djali filanit ose i fistekut. Rini të qetë të gjithëve që se ka me Juve, nuk se ka, nuk e ka me Juve. Do ta ket me Serbin me ata, me Vučić me ata. Dikjo është tani që tha kuj avokati, skandaloze fare. Ka hyrë lumi në qytet. Po si ka hyrë lumi në qytet? Po hyrë në. Se kuj është shiu që ra dhe i përmbyti... Si kishin, nuk e kishin marë masa. Po me qa kuptimi e ka thëmë, se ka pa? Ka është që këngë e vjetër, në jukë të Shqipëris. Ka hyrë lumi në kasapa brënda. Edhe, në më thënë, ka hyrë lumi në qytet. Kush duhet të shqetësohet nga i vendimi marë nga Biden? Nga lumi, nga Biden. Të gjithë të korruptuar. Kush ka futur dorën të shtetit dhe nuk janë pak, janë të shqetësuar. Edhe bretkosat, janë dhe disa bretkosa mediatike. Edhe ata, nuk janë shumë të, nuk janë shumë komodë. Sa me ne në dhe në shemi në që. Sa ta sqerojmë edhe... Me ne e kishtë apo jo? Bretkosa ne. Bretkosa ne. Dija, Jeffrey, ta të më sinqerisht. Po ti e për shumë të bretkos për ty, dakor, po hon bretkos. Ti shka... Ta dhe bresh ku jore, s'ka bretkos. O, Jeffrey, më duke se i ka për fejzi, unë. Qarë thua? Të me toj, me ka për atë jo për ne. Fevza. Një përre, e. Sa i bukur ishe kjo bretkosa mediatike, tha. Ue. Dhe më tha, sepse edhe media punon për politikën, në, fa? Bëni gam-gam këta, je para pushteti. Se është pushtet, media, biznes, a i tërkën që që the tipu, nuk është kolonjë s'kra parë. Se të embel shkot ti, pas. Unë, ma. Parë, për... Ja, ma, unë, shumë, ka që tha bretkosa, alviza nga vëndi, thash, kush e di, me fjallë. Nga që ti më theje sot më gjesë, jemi si dy bretkosa. Nga jemi si dy pika. Fole djerë në darkë me atë Orbanin. Ha? Qa tha? Kishka luar mirë, kjo i gjati, tha. Sa ishte që e akuzojnë për diktator. Ole, e ka zhvilluar Hungarinë e poshtë me... Nga mesi e poshtë. Hungarinë nga poshtë dhe lartë, e ka zhvilluar, e ka bërë... A i e uroj për mandatin e tretë. Që tha, është e rralë në Balkan, është e rralë në Balkan... Të fitosh tre. Që një u dhe eqës të marri një mandat në Balkan, tha shumë, se... Turqi është mandatin 4, po. Kur të dëgjoj dhe 4, po. Dua t'ju prezentoj kryeministrin e Shqipërisë, i cili është një mik i madh i Hungarisë. Prej shumë kohë është tashmë, kemi nisur bashkëpunimin gjysh prej shumë viteve më parë. Dhe vizita e tij është një vlerësim i madh për Hungarinë, duke qenë sidomos sepse është kryeminist që ka fituar 3 herë njëra pas tjetrës zgjedhjet. 3 zgjedhjet një pas njëshme është diçka jashtëzakonshme në politikën evropiane, sidomos nëse lufta politike është e fortë dhe në demokracitë gjalla si ajo e Shqipërisë dhe Hungarisë, lufta politike është shumë e fortë me debate dhe e gjallë. Kështu që dua të të përgëzoj, zotë kryeministër, për suksesin dhe fitoren tuaj, që Hungaria është plotësisht e përkushtuar ndaj Shqipërisë për të arritur antarësimin sa më shpejt jetë e mundur pa parakushte të tjera, dhe që Hungaria të të bëjë maksimumin. Dhe më thënë, Hungaria e ka mikë të madhë ramën, në? Shë bërbustin.
Do i kishin marr masën, po kur të vjerë. Jo, jo, shtatore, jo bus. E shtatore. Po, Gjefri, tani, unë e kam kuptuar pse ky Orban thotë të shmiku i madh. Duke parë që Rama është Benjamin i Erdoganit. Erdoganit, se gjithmonë. Erdogan, nuk tash Erdogan. Nuk. Kupton? Ai se gjithë kërkon një faktor mbështetës. Kupton? Dhe Turqia është një lloj superfuqie, apo jo? Qartu. Edhe mbahen mirë me Ramën. E kupton? E po ti. Sepse edhe ky Orban akuzohet për një lloj diktatori. Po, tash. E kupton apo jo? Edhe kështu që pëlqen njëri tjetrin këta. Bravo. Edhe po edhe ky ama shumë bukur është kthyer. E, se ky ka humor. O Jeffrey, sa bukur me elegancë kishë thënë. E, zi ta ju, ne na dhatë mbretëresh, ne ju dhamë uzunin. Kali, e? Uzunin, o uzunin. Ta se është blok një shatë. Dikjoj, dikjoj. Miksia shqiptaro-hungareze është shumë e vjetër se sa të shmendojnë njerëzit. Ju na duruat një mbretëresh, ne ju kemi duruar gojshënuesin më të mirë Ferenc Varoshit. Kështu që ka shumë më tepër për të bërë. Faleminderit, kryeministër, faleminderit shumë. E, çartë djallë ose mirë të uzunin. Je, Ukraina e mori Hungaria këtë se kthen me Hungaria. Jo, jo, se do thotë se ne kemi dhënë mbretëreshën, juve do mbaj mirë të uzunin. Po. Po patëm një kështu ta dolën me u takua me mirë të uzunin kë? Ja, të takua vërtet. Po si mori dhe kështu apo? Ama mos afut kot. Po, tash. O mundi? Je pe mundi. Takuar në Budapest me këtë shqiponjë që guxoi ti bënte gol Juves në Champions. Po që nga një Florit djalë përveç golshënuesi më i mirë i kampionit të Hungarisë. Ah, na e mbajtën mirë të Uzunin. Tani e ka vënë. Ups, mirë të Uzunin tani bluzën në fushë ta ketë Edi Rama 77. Ëh. E ka mbaj kështu. Deri në fund të sezonit ka bërë shumë marrveshje. Me është me kështu, ëh. Po, po. Edi Rama 77. Në sponsor atë. Ama ne kapëm dhe Hungarinë. Ëh? Morëm dhe Hungarinë. Çfarë? E morëm dhe Hungarinë. Se morë, ke në artë të Hungarisë aty? Po, mirë këtu. Ja. Hungaria. Shjo e këtu. Ku të da vendosë, thaj, është... Nëse, ato të Skënderbeut, që u zgjodhë për vendosje në busë të Skënderbeut? Aty për të ku da... Vajtën këta, vajtën, se s'ke fare informacion. Shikoje, vajti, dhe u tregoj hungarevze se si bëhet. Po, pra. Se nuk dinin, ignorant. Shikoje, është bosh. Është iniciativ që ka filluar që në kohën tuaj, ku keni qenë kryetari Bashkisë Tiranës, për të vendosur bustin e Skënderbeut në parkun qendror të Budapestit. Është vendosur piedestali, busti ka ardhur në bashkinë e Budapestit dhe në datën 5 orrik ne do të kemi inaugurimin edhe një ceremoni në Budapest. Shumë pikant, nuk është një vend si do. Në vetëm një gjë që po mendoja mbase nisim pak me ta që paktën deri aty, që mund të bëhet shumë bukur, bëhet një tapet kuqe zi me beton. Po, me pigment. Me pigment kuqe zi. Aty. Tjesi tapet kuqe zi që... Po, që shumë të dhe këtu, pasaj mund të vazhdoj... Aty të pish. Do në të ketë gurë në tërë Shqipëri. Një rogicë. E, bravo. Dhe puta 5 i bëmë toki? E, 5 apa, ndaj 5. Një pasaj e si banderollës. Që e fanë këtu. Për një ceremoni. Jo, për fat, edhe këta janë në rekonstruksion të parku, kështu që është një moment i mirë për të ndërhyrë. Po të mam kjo është vetëm parku i njerëzve, është një gjithë me sheshin e heroin ajo rrotonda e madhe. Po është shumë strategjik, shumë bukur, a? E, po tani dhe Budapestin do të drejtoj ky Tigri Tiranës, Kalieri, mbaron këtu. Prandaj ikën nga këtu. Prandaj tha që do vendoset kështu, se këta nuk dinin. Ki parasysh ta kështu. O Gjefri, Tirana u bë, po më s'ka. Tirana mbaroi, tani do bëjë Budapesti këtu. Normal. Ej, po s'u ndebeu ishte në magazin, tha. Kemi, tha, po flet sa bashkita, si tha, sot le të flej nga ne. I teti në bronz. I teti në bronz. Sa ta mbajmë ne? Jo, tha, ju përket të gjithëve, tha. Sa bu. Po që nuk e dija që vinë shumë turistë hungarezë këtu në Shqipëri. Ku ka vend për të tjerë? Po më bukur që se di dasë Urbani. Orbani. Nuk e dinte? Kryeministri i Hungarisë. Po jo se di. Ja tha ky mor budall. Po. Po nuk e dinte ai ti bën sigurisht di të gjitha. Nuk e dinte ajo. Për kokën e babis të binjë, Xhefri. Në rregull. Po dëgjoj mos i tha, i troqi vëmendjen, do t'i themi tha. Dëgjoj. Kryetari për natyrë ambasadori ka shumë rezervime pushimesh të qytetarëve hungarez. Po ja thash kryeministit, po nuk e dinte këtë gjë, duhet ta informoj më shumë.
Se da nuk jam shumë. Pas një ide që kemi detor, shumë Hungaria. Na një shumë. Rritet çdo vit. Thonë kemi det. Oj kryeministër mos di, tani e ka kuptuar ai Orbanin që ne kemi det. Po kemi det një, u vaksinuam dy. Çfarë frikë? Po fabrikën e vaksinave po, që do e bëjmë, Hungaria ka përfitime nga ne. Çfarë thua më? Amër Jeffrey, vetëm këto dy momentet e fundit që më dhanë lloj gazellimi sepse kjo ditë më ka plotë dëshmim. Si vet ko? Si vet ko? A bëjmë çik publik apo? Mos. Po e ke ti është e mërkurë. Publicitet dhe këthemi po? Në pjesën e tretë fani, që do kënaqeni. Miro Klodi, mirë. O në luan gjitha ndeshet e kombëtares, nuk bëhen më. Do kalojnë në teste fizike atë trajnerët. Se për bëllojnë do të emocion. Po kjo kjo rëzohet gjitha ndeshet, që bëhet? Po edhe në njëti vend. A? Apo jo, bërë atyri. Jo, se rëzuar dhe njërë tjetër. Duke se tha, a, shuaj, u rëzua dhe morën barazim, tha të rëzohem dhe njërë, mos dalë barazim. Se pa na e bërë jetë? U rëzuar shpejt, dhe ishë rëzuar në pjesën. Ishë rëzuar në pjesën e dytë. Pra njerë, jem mi miri në botë, rea. Rea është... E bërë një ekip për Zotin, ja për shikonim deshjen bashkë, trajnerë Shqipëria. Ju ullëm zërin duke si kulos të Gjermani. Mister Rea, profesorit. Ba, edhe sa bukur dhe zohë. Kujdes kemët, ngullim. Këtu e kishte koferet për shtyp. E për kush ja oqë? Ma nëse që i gjopë këtë në shëva trajnerën. Tu me Welsin. O të shpatë të me Welsi. Që luskë. Që shpatë të maskë. Kjo është e djeshme. Me qëllim shpatë. Me qëllim shpatë. Me qëllim shpatë. Që si në zori të kujqe? Me veprimi i të falë. O rrë albitër. A profesor nga falë. E u sa eri e mirëzuar ne. Shemull në kërënterë. Edhe prap jam rritur jam nga profesor. Profesor, ngrihesh më i fortë. Po, po. Petronini ka thënë, edhe 99 herë të rëzohesh, prap duhet të ngrihesh. Po ti në e treta profesor. Do më thënë, si do lindesh u rëzuat të mirë. Dherë në rëzimi, barazimi ishim. Ishte rëzuar pjesën e dytë, do ishim më mirë. Dhe ishim barazim. Nese, të falenderojmë profesor, ekipin e ka bërë të mirë. Po. Të ke misioni të pa muzeuarit që ka i? Ekspozuarit. Të ekspozuarit. Të gjithë ekipit. Kje pa kërë e bëri e ti kameramanit. E shafi. Se ke parë? Jo, për zërë. Shikoj, shikoj. Gjera, këtë janë gjitha ëndra më buë, sepse këto ajë nuk i bëndë dot. Po, normalisht, duhet e kështë bërë për para, dhe një se bërë për para, ju di? Regia, duhet e më puno me kujdes. Një se bërë për para, në gjia punë me kujdes. E më mirë se janë në provë. Pak të kështë bërë një ditë. Klodi, Klodi! Klodi! Më me kujdes, bravo. Jeffrey, kam gjetur një variant të shkëlqyer. Për qa? Mora vesh që martohet ajo dashnoria jote. Ka dasmë, të vemi si gratë veshura me. E mos bjem në sy që ta uroj. Ka të një nditi? Jo. Që vajti se martoj dashnoria, e zbuluan edhe e gëdëpën? E ke para përja? Kam para atë, për kam para dhe një më keqëm. Një pëlqeu njeri nga krushit e la burin morja të tjetërin. Pa mire, lera, kjo tjetër, shikoj, shkoj maskuar. Maskuar si femër, kjo vajti të martoj dhe, shikoj. Si femër. Opa, ta ke zbulojnë ta. Shë mashku. Opa, fap, në tje gjithë paruken. Kush e ti dhe? Kjo është nusja e të të jam shoqja e ngushtë e nusës ta. Opa. Tak. Urdhro. Urdhro kurvari. Urdhro. Ha. Ja. Ha. Urdhro. Edhe këte do një nga banjë. Jeffrey, do të vishë si gjevëjica. Edhe nuk bjerë në syfare. Edhe ti për para që... Si Anet, ha unë i pari. Ke për të thonë në gjithë jetës të kërë shumë e bukur. Përveç sa një... Përveç asaj me fjallë, sepse si do që më rëmbeve me këtë të kjeshë në tani në fund, po shpirtin e kam të plagosur. Ska gjë.
Zëhu plagosu. Shpirti të ndashiri dhe do shërojnë shpirti. Në atë në mirë... Kur të vjenë për të qarë... Duk me qeshur. Bravo. Kur je i uritur, duk me i ngrënë. Bravo. Që mos ashtu. Do themi bulladhe që tjera për sot? Ja, s'ka. Jo, jo, duan kërkime. Në atë në mirë dhe për sot, nga unë në Gjefri, mendimin e kolegut. E kolegut, e kolegut, e kolegut. Në atë në mirë dhe miru papshim, nesë mrama.